këtë ente ekskluzive vetëm në RTK Prime. Aparaqesin rrezik mujahedinët iranian në Shqipëri. Çfarë gjeti policia shqiptare në kampin e tyre? Çka deklarojnë udhëhecit e opozitës iraniane? Ne nuk kemi bërë asnjë sulm kibernetik ndaj askujt dhe as ndaj Iranit. Sa paraqesin rrezik për sigurinë e Shqipërisë mujahedinët? Fati i madh që në bazë nuk ka armë. Se po të kishte armë, përgatitjen që kanë ata mund të kishin pasur atyre. Atyre kjo qendër sipas këtyre informacioneve që kemi, shqetësimi që paraqisin vetë amerikanët, kjo qendër kthehet në një shkallë rreziku shumë të madh për sigurinë kombëtare. Këto dhe shumë të tjera, këtë ente nga ora 20:20 në RTK Prime.